Janë këto pamjet e mbritjes në gjykatën e krimeve të rënda të ish-kreut të rrugëve Dashamir Xhika. Kjo gjykatë konfirmoi këtë të mërkur arrestin me burg dhe në mungesë në ish-kreut autoritetit shqiptar të rrugëve Dashamir Xhika, si dhe ish-vartësve të tij Aksel Qordoku e Albens Alite. Seanca ndaj tyre u zhvillua me dyert të mbyllura ku të pranishëm ishin vetëm personat e dyshuar për korrupsion dhe shpërdorim detyre, si dhe avokatët e tyre, gjyqtarja Iliriana Oldashi dhe prokuroria Elisabeta Imeraj. Ajo që ka ranë në sy gjatë kësaj seance në ndryshim nga ajo e dy ditëve më parë në Elbasan, ishte mungesa e familjarëve dhe simpatizantëve të Xhikës, përfshirë dhe ish-ministrin e transporteve Edmond Haxhinasto. Të tre këta të dyshuar për konsumim të veprës penale nuk dhanë deklarata para trupës gjykuese. Një ditë më parë ishte vetë Haxhinasto, i cili u shpreh se nuk shqetësohet nga asnjë verifikim apo hetimi i prokurorisë për ish funksionin e tij si ministër. Nuk shqetësojnë fare as hetimet, as verifikimet. Unë kam bërë drejtimin politik të ministrisë. Gjithkush është i lirë të shkojë të verifikojë. Gjithë veprimtaria ime është bërë mbi bazën e dokumentave që janë atje, verifikohen, unë jam i gatshëm. Kjo është masa e dytë arrest me burg që caktohet ndaj Xhikës pas asaj të vendosur nga gjykata Elbasanit për tenderin e rrugës Elbasan-Gjinar. Ndërkohë krimet e rënda po hetojnë Xhikën dhe disa ish zyrtarë të tjerë, përfshi dhe ish ministrin Haxhinasto në lidhje me tenderin e rrugës Tiranë-Elbasan.